Ata qani poshtë mi komunës e Rahovecit, ku mes dita e së djeljes rezultoi fatale për qiftin Haki Zeka, 85 vjeqare dhe bashkëshortja e ti Zymryte Zeka, 68 vjeqare të cilët humbën jetën tragjikisht si pasoja asfiksionit helmimit nga tymi, që marën nga mbushësi i telefonit i cilë ishte i vendosur në priz. Pra, duke tentuar që të ndalin tymin që po e liran të mbushësi i telefonit, të njëjtit asfiksuan dhe humbën edhe jetën. Qifti ndjerë po jeton të vetëm pasi djemti kishte në mërgem kurse vajzat e tyre po i vizitonin çdo ditë. Vetë se dyshimet se gjatë ditës së djeshme diçka nuk ishte në rregull me ta, filluan në momentin kur reja e tyre nga mërgimi po i telefononte dhe nuk po mundte të merrte përgjigje. Madje as në kamerat e sigurisë nuk është se po vrente diçka. Andaj kërkoi nga një grua e këtushme që të afrohet për të parë se cila është gjendja e tyre. Ajo e pati të pamundur të hyjë nga dera, pasi ajo ishte mbyllur dhe u fut nga dritarja. Në momentin që hyri brenda, pasi të njëjtit kanë humbur jetën. Në vendin e ngjarjes kanë ndalur të gjitha ekipet përkatëse dhe kanë konstatuar se shkaki kësaj tragjedie është mbushësi i telefonit i cili ishte vendosur në priz. Vurrimi të ndjerve do të bëhet sot në orën 3, këtu në fshatin Patacash të poshtëm të Rahovecit. Ndrita, faleminderit shumë për gjitha informacionet që solle për shikuesit tanë.